flasim për çështjen e rihapur, çështjen Gërdeci, ku në akuzë është edhe ish ministri i asaj kohe Fatmir Mediu. Ka zhvillime të reja nga ana e GJKK-s. Lidhemi drejt për drejt me kolegun Edison Vatnike për të kuptuar më shumë detaje. Edison, përshëndetje. Klodi, të përshëndes edhe unë, sigurisht tashmë pas marrjes të pandehur të ish ministrit të mbrojtjes Fatmir Mediu, tashmë janë komunikuar dy akuzat, ku ditën e sotme do të jetë seanca paraprake, e cila do të vendos trupi gjykues nëse çështja ndaj tij, pra çështja Gërdeci, do të kalojë për gjykim, apo do të rikthehet sërish të SPAK për rihetime. Janë dy vepra penale në të cilën SPAK i ka parashtruar zotit Mediu, shpërdorimi detyrës dhe shpërdorimi detyrës në kuadër të kodit të ushtarak, të cilët tashmë do të përballet në gjykat. Nga ana tjetër, Klodi, sigurisht Fatmir Mediu në herën e fundit, i cili ishte në gjykatën e posaçme në SPAK, ku ju komunikuan akuzat, shprehu në fakt që këto akuza janë të gjitha të montuara ndaj tij, dhe për këtë arsye në fakt e gjithë çështja e tij po përdoret politikisht për ta goditur atë. Nga ana tjetër, sipasoj e të gjithë hetimet, të cilët janë marrë tashmë dhe po hetohet nga SPAK, pritet që në orën 13, ku është caktuar në fakt e seanca paraprake, ku tashmë nuk dihet ende nëse vetë Fatmir Mediu do të jetë i pranishëm në seancën gjyqësore, por ai është përfaqësuar me prokuror të posaçëm, pra i ka lëshuar një prokuror avokatit të tij, i cili mund të ndjekë çështjet e tij pa prezencën e zotit Mediu pranë ambienteve të gjykatës së posaçme. Sigurisht tashmë ai akuzohet nga SPAK në lidhje me tragjedinë e Gërdecit, ku humbën jetën 26 persona dhe mbetën edhe qindra personat e tjerë, në fakt mbetën edhe të plagosur. Sigurisht, tashmë paktën sipas edhe SPAK-ut kujtohet që regjistrimi penal për ish-ministrin e mbrojtjes Fatmir Mediu, duke e marrë të pandehur për ngjarjen e vitit 2008, thot SPAK, ku humbën jetën pra gjatë tragjedisë së Gërdecit. Sigurisht janë dy akuzat, tashmë duhet pritur gjykata e posaçme, ku do të vendos pra trupi gjykatës së posaçme të seancës paraprake, nëse provat e SPAK të mbledhura ndër vite i krijojnë pra besueshmëri gjykatës për ta dërguar çështjen për gjykim, apo duhet ketë sërish provat e tjera ku Fatmir Mediu duhet të hetohet akoma më shumë për të pasur një dosje më të kopësitur, më të plot. Qartë, Edison, faleminderit për detajet. Punë të mbarë.